Përshëndetje zonja dhe zotëri, jemi drejt për drejt në studion e infomagazinës të Klan Kosova. Unë jam Kushtrim Sadiku, do jem me ju gjatë një ore në vazhdim përsa do të ndjekim këto zhvillime kryesore të paralajmërojmë edhe debatin e sot në studio. Qytetarët marshuan sot përsëri në kërkim të drejtësisë dhe përgjegjësisë për Astrid Deharin, aty nisi nënshkrimi një peticioni për mbajtjen e një seance në kuvend. Ana tjetër, Parlamenti Evropian kërkon hetim të pavarur për rastin Dehari. Ministri Sërb në qeverinë e Kosovës, Jashari, ka thënë se Sërbët nuk duhet merren me statusin e Kosovës, por vetëm me problemet që i kanë si pakicë brenda shtetit. Ai ka kërkuar që bojkoti mos bëhet rutinë. Dialogu social vazhdon sot në infomagazin të Klan Kosovës. Sot diskutojmë për funksionimin e sindikatave në Kosovë bashkë me Valbona, Kamberi, Blerim, Sylën dhe Rrahman, Jashari. Edicionin e sotëm të infomagazinës e nisim me marshin për Astrid Deharit organizuar nga qytetarë të Kosovës. Sot në mesditë u mblodhën disa qindra qytetarë që kërkuan drejtësi dhe përgjegjësi për rastin 26 vjeçarit aktivist të lëvizjes vetëvendosje i cili humbi jetën më shumë se 2 javë më parë në qendrën e paraburgimit në Prizren. Ndërkohë dhe prindrit e Astrid Deharit kanë kërkuar përgjegjësi nga drejtuesit e institucioneve, ndërkohë që kanë lutur edhe mediat që të insistojnë për një gjë të tillë. Ne të ndjekim kronikën. U mblodha në mesditë para teatrit kombëtar në Prishtinë. Por fjalimet e tingujt e muzikës u ndërpren në minutën e 26 për të nderuar Astrid Deharin, i cili ndëroi jetë në moshën 26 vjeçare më shumë se 2 javë më parë në qendrën e paraburgimit në Prizren. Qytetarëve marshues u prinin prindërit e aktivistit të lëvizjes vetëvendosje Astrid Dehari. Marshuta u nis për në sheshin Zahir Pajaziti. Këtu babaja Astrid Deharit tha se nuk mjafton suspendimi që u bën ndaj disa zyrtarëve të burgut të Prizrenit. Pse për një telefon që u vëll në shtëpinë e kryeprokurorit të shtetit u suspenduan më një herë ata që u konsideruan për përgjegjës. Pyeteni ata, a ju mjaftuan 18 ditë të marrin masa disiplinore për disa epror që gjoja ishin përgjegjës për sigurinë e Astridit. Ai kërkoi që drejtësia të vihet në vend dhe jo të mëshirohen ata. Ndërkaq që aktivistja e shoqërisë civile Besa Luzha tha se kërkesat vazhdojnë të jenë të njëjta. Ajo kërkoi hetim të pavarur dhe të paanshëm. Kërkojmë po ashtu që 2 ministrat, edhe ministri i Brendshëm, edhe ministri i Drejtësisë, ose të marrin përgjegjësi dhe të kërkojnë përgjegjësi nga vargjet e tyre ose të japin ndërheqje. Nga ana tjetër, ema e Deharit Gjemilja falenderoi marshuesit e mediat. Keni problemat e juja, u angazhu dhe për Astridin, po ju falenderoj. Me mundësitë tona jemi bashkë me ju. Sigurisht që do të mundohemi edhe ju e me ndihmë. Një seancë e jashtëzakonshme në kuvendin e Kosovës për këtë rast u kërkua edhe përmes këtij peticioni që nisi të nënshkruhet nga shumë qytetarë. Ndërkohë në selinë e Parlamentit Evropian në Strasburg gjatë mbledhjes së dytë të Komisionit Parlamentar për Stabilizim Asocim Bashkimi Evropian Kosovë është votuar unanimisht amandamenti për rastin e vdekjes së Astrid Deharit. Ky amandament ka ardhur si rekomandim dhe është votuar nga Komisioni, siç thuhet në njoftimin e lëvizjes vetëvendosje, dhe ky është amandamenti 22 për cilin është votuar në Strasburg. Ka shprehur ngushëllime familjes dhe shokëve dhe shoqeve të aktivistit të ri politik Astrid Deharit, i cili vdiq në paraburgim në rrethana të dyshimta dhe ka kërkuar nga autoritetet kompetente të hetojnë tërësisht gjitha rrethanat e vdekjes së tij, duke përfshirë çfarëdo pretendimit përdorimit të tepruar të forcës nga cili do zyrtari zbatimit të ligjit, si dhe përgjegjësinë e mundshme të institucioneve shtetërore. Ka theksuar se nëse ndonjë vepër e gabuar ka ndodhur, është dashur të ndiqet dhe të dënojë rënd. Si shembull thuhet më tutje në komunikatën e lëvizjes vendosje kalshi qëndrimit Parlamentit Evropian për rastin Dehari. Janë deputet e vetëvendosjes Visari Meri dhe Donika Kade, të cilët po marrin pjesë fakt në këtë mbledhje. Edhe ata kanë kërkuar me këtë rast të lirimin e 5 aktivistëve që vazhdojnë të mbahen në paraburgim, siç e kanë quajtur ata, padrejtësisht. Ne vijojmë më tutje me informacione
të tjera të burgosurit e qendrës së paraburgimit në Prizren që kishin hyrë në grevurinë e shem proteste për shkarkimin e drejtorit të këtij burgu Destan Zogaj pas vdekjes së Astrid Deharit, aktivistët të lëvizjes vetëvendosje kanë hyrë në grevë dhe këtë grevë kishin filluar të mërkurën, ndërsa bëhet e ditur se e kanë ndërprerë këtë të enjtën. Këtë e ka bërë ditur shërbimi korrektues i Kosovës, duke thënë se ata nuk janë më në grevë dhe se po ushen normalisht. Nga sot shërbimi korrektues i Kosovës ka hapur konkurs për pozitën e drejtorit të qendrës së paraburgimit në Prizren. Kjo qendër pati mbetur pa drejtor pas largimit nga detyra e ish drejtorit Ilir Gutaj në gusht vitit të kaluar pas publikimit në medje të skandaleve që ndodhen gjatë mandatit të tij. Deri në suspendim detyrën e tij e ka ushtruar Destan Zogaj. Do të flasim tani për zhvillime tjera, ndalemi tek komunikimi ndërmjet listës serbe dhe partnerëve të koalicionit ose edhe spektrit politik të shumicës shqiptare, se në fakt për bojkotin e listës serbe është organizuar një debat ku në plan të parë ka qenë ky veprim pra i subjektit politik të pakicës serbe që bën pjesë në koalicion. Ndërkohë këtu spikat edhe deklarata e ish ministrit Sasha Rashish, i cili ka deklaruar se serbët e Kosovës duhet merren me problemet konkrete që i kanë ata, jo të merren me çështje madhore ose të statusit të Kosovës. Çfarë u tha tjetër nga panelistët që morën pjesë nga ky debat i organizuar nga disa organizata të shoqërisë civile, ne marrim vesh nëpërmjet kësaj kronike. Për bojkotin e listës serbe që po bën institucioneve shtetërore të Kosovës u thirr një debat të enjtë në Prishtinë. Në organizim të SPRC-s dhe Fondacionit Friedrich Ebert në Tryezubën Bashkë Shqiptare Serb. Ish ministri nga radhët e pakicës serbe Sasha Rashish tha se është e pakuptim të ngrirja pjesshme punës që lista serbska po u bën institucioneve të Kosovës. Bojkoti i serbëve nuk është diçka e re në skenën politike të Kosovës dhe besoj që kjo nuk do të jetë mënyrë për të realizuar qëllimet politike. Bojkoti nuk është i mirë sepse unë mendoj se serbët duhet të shërbejnë atyre që i kanë votuar. Rashish po ashtu tha se serbët e Kosovës nuk duhen të kenë në plan të parë problemin e statusit shtetëror. Nga ana tjetër, analisti politik në Zhvedin Spaju tha se serbët në Kosovë janë shndruar në vegël herë Prishtinës e herë Beogradit. Beogradi ka sakrifikuar këtë komunitet për interesat të ngushtë, interesat të në të parë të politikanëve në Serbi dhe kem parë që Prishtina më tepër të komunitete ka pas si barë, që në ka metë në qafë këtu edhe tash ndërkombëtarët na detyrojnë më marrë me ta. Ndërsa profesori integrimeve evropiane Avni Mazreku foli për marrëdhëniet serbo-shqiptare në prizmin e perspektivës evropiane të rajonit. Bashkimi Evropian, sepse qëllimi, pse po them, është faktor shumë i rëndësishëm, qëllimi i gjetjes së zgjidhjeve të problemeve të Ballkanit Perëndimor. Spoku është proklamuar politikisht se duhet të gjejnë zgjidhje evropiane. Kur po themi zgjidhje evropiane, realizimi i anëtarësisë së vendeve që përbojnë Ballkanin Perëndimor të realizohet ashtu siç u shtonë në samitin e Selanikut në vitin 2003. Ndërkohë një falës i fushës së sigurisë vlerësoi se nuk ka indikacione që problemet politike të reflektojnë ato të sigurisë, sidomos në veri të Kosovës. Duhet të jetë dialogu strategjik dhe politik në nivelet e larta, jo vetëm ndërhyrje teknike në sektorin e sigurisë. Në këtë situatë, përfaqësuesit politik duhet të ndihmojnë këtë proces. Adresimi i dimensioneve të sigurisë kërkon një qasje kolektive dhe partneriteti. Në këtë diskutim ka marrë pjesë edhe ambasadori i Hungarisë për Kosovë Laslo Markus, i cili shprehu interesimin e tij se çfarë qëndrimi ka pakica serbe karshi formimit të ushtrisë së Kosovës. Ministri i punëve të jashtme të Kosovës, Enver Hoxha, ka vazhduar me agjendën intenzive të lobimit gjatë samitit të frankofonisë, duke takuar përfaqësuesit e mbi 20 vendeve që nuk ka njohur ende Kosova. Në takimet me ministrin e jashtëm dhe udhëheqësit e delegacionit të këtyre vendeve, Hoxha ka ngritur nevojën e njohjes, ai ka thënë se njohja ndërkombëtare e Kosovës është e vështirë, por pret lajme pozitive në javët në vazhdim kur ka komunikuar kështu me përfaqësuesit në Madagaskar ku po zhvillohet samiti i frankofonisë. Sipas tij qëllimi është që 2/3 e shteteve anëtare të OKB-s të njohin Kosovën në mënyrë që kur Kosova të aplikojë për anëtarësim në ndonjë organizatë ndërkombëtare të ketë numër të mjaftueshëm të votave.
Kosovës ministri i drejtësisë Lirak Qele është duke qëndruar për një vizitë zyrtare në Zagreb, ku është duke marrë pjesë në konferencë me temën trajtimi i terrorizmit dhe ekstremizmit të dhunshëm. Aty përfaqësuesit e shteteve pjesëmarrëse u dakorduan se komuniteti ndërkombëtar duhet të veprojë si një front i bashkuar kundër të gjitha formave të terrorizmit e për shkak të rrezikut nga terrorizmi krijoi prokuroria speciale të Kosovës. Reshat Millaku i shoqëruar nga 3 prokurorë ka qëndruar në Shqipëri, ndërsa tema e terrorizmit sot u diskutua dhe me një tryez të ftuar nga organizata jo qeveritare, Demokracia, ku morën pjesë edhe përfaqësues bashkësie fetare. Aty Samedin Hoxha, kryetari i Bashkisë Islame Helveti, ka thënë se njerëz që kanë sjellë keq interpretimin e fesë islame tashti punojnë edhe në institucione. Shefi ekzekutivit kosovar u mor me çështje të tjera sot, në fakt është kryeministri Isa Mustafa, i cili priti profesor në Fakultetin e Bujqësisë dhe veterinarist Shukri Fetahun për inovacionin e tij shkencor në prodhimin e kultivarit vendor të grurit e Dardania 1. Shefi i qeverisë tha se nuk ka se si të mos krenohen për këtë të arritur shkencore që është bërë në Kosovë, duke e përgëzuar Fetahun në emër të kabinetit të tij për këtë të arritur. Profesori është shprehur se për punën e tij shkencore i falenderon më shumë studentët, të cilët kanë qenë pjesëmarrës me punimet e tyre studimore. Vjen tutje me lajmet nga arena ndërkombëtare. Në Turqi, si pasojë e shpërthimit në Adana, kanë humbur jetën 2 persona. Detajet i ndjekin nga kronika në vazhdim. 2 persona vdesën e shumë të tjerë u lënduan nga një shpërthim që ndodhi mëngjesin e sotëm në Turqi. Sulmi u bë pranë ndërtesës ku edhe gjendet zyra e guvernatorit e qytetit jugor turk, Adana. Krejt kjo ndodhi vetëm pak javë pasi shebat kishin paralajmëruar shtetin turk se grupe terroriste po planifikojnë sulme në këtë vend. Shpërthimi ishte i fuqishëm saqë dritaret e ndërtesës dhe disa pjesë të saj janë shkatruar. Sipas agjencisë turke të lajmeve Anadolu, sulmi ka ndodhur rreth orës 8 të mëngjesit nga një makinë që ishte parkuar përballë ndërtesës së bashkisë së këtij qyteti. Vdekjen e 2 njerëzve dhe plagosjen e të tjerëve për këtë agjenci e kanë konfirmuar edhe drejtuesit e Adanas. Ky qytet ndodhet vetëm 16 kilometra larg një baze ushtarake amerikane, prej ku edhe kryen sulmet ajrore kundër militantëve të Shtetit Islamik në Siri. Në Shtetet e Bashkuara të Amerikës po shënohet dita e falënderimeve, kësaj çifti i parë Barack Obama dhe Michelle Obama këtë ditë e kanë kaluar bashkë me veteranët në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Çfarë ngjau tjetër, si u shënua kjo ditë, marrim veç nga kjo kronikë. Presidenti Amerikan në largim Barack Obama dhe familja e tij për herë të fundit kanë shërbyer me ushqim veteranët e luftës në një qendër të tyre. E krej kjo po bëhet me rastin e ditës së falënderimeve. Aty Obama është parë duke biseduar me ata që luftuan për Amerikën, derisa u servonte mishin e xhelit të detit të gjithëve me radhë. Me rastin e kësaj feste, amerikanët treguan solidaritet edhe me refugjatët e ikur nga Siria. Tyret e fundit ju është ofruar darkë. Krej kjo u bë mundur nga një grup vullnetar, është ndihmuar edhe nga disa fotograf lokal të San Diegos, të cilët arritën që të mbledhin $10,000, me të cilat edhe siguruan ushqimin e ditës së falënderimeve për të ikurit nga konflikti në Siri, të cilët janë të vendosur në këtë vend. Pos ushqimit atyre është dërguar dhe nga një letër e shkruar në arabisht, në të tregohet se çfarë feste është dita e falënderimeve dhe pse festohet ajo. Vullnetarët e këtij aksioni treguan se me këtë deshen të tregojnë se e gjithë kjo nuk ka lidhje me religjon, por është një rast kur familjet mblidhen së bashku dhe shprehin falënderimet e tyre për njëri tjetrin. Në këtë vend janë të akomoduar më shumë se 1.000 refugjat që nga maji i këtij viti. Në bashkëpunim me Iniciativën Kosovare për Stabilitet dhe Fondacionin Friedrich Ebert, sot Infomagazina vazhdon ciklin e debateve rreth dialogut social. Sot në pjesën e dytë të këtij edicioni të Infomagazinës do fokusohemi rreth funksionimit sindikal të Kosovës. Në studion e Infomagazinës do jemi bashkë me zonën Valbona Kamberi, që është kryetare e Sindikatës së Policisë së Kosovës, dhe Blerim Syla, kryetari i Sindikatës të Shëndetësisë së Kosovës, dhe zoti Rrahman Jashari, kryetari i Sindikatës së Bashkuar të
Arsimit, Shkencës e Kulturës, ndryshe të njohur si zbashk. Cilat janë problemet që tangojnë këto sindikata dhe cili është funksionimi i tyre. Marrim vesh pas pak, ju rikujtësimi drejt për drejt, edhe në Facebook, edhe në KlanKosova.tv, që është faqe jo në zyrtare. Natyrisht mund të na bashkangjiteni me komentet, sugjerimet, pyetjet tuaja konkrete. Gjithçka pas spotëve publicitare, qëndroni më tutje me ne. Rikëthem drejt për drejt në studio në Infomagazinës, sot nuk do diskutojmë për aktualitetin politik, por do flasim për një çështje që duhet jetë aktuale vazhdimisht, që tangon shumë kënd në fakt në Kosovë, kur flasim për punëtorët, padyshim. Funksionimin e sindikatave në Kosovë. Më detajisht duke marrë interpretimin e gjithë përfaqësuesve, ose të 3 përfaqësuesve të cilët i kam sot në studio në Infomagazinës në kuadër të debateve për dialogun social që realizohet në bashkëpunim me iniciativën Kosovare për stabilitet dhe fondacionin Friedrich Ebert. Sot në studion e Infomagazinës jam me zonin Valbona Kamberi, që është kryetare sindikatës Policisë Kosovës, nga kraj Majt, nga Kamberi mirëserdhë në studion e Infomagazinës. Mirëserdhje. Zoti Rrahman Jashari, kryetare sindikatës bashkuar të Arsimit, të Shkencës e Kulturës zbashkut ndryshe. Mirëserdhë zoti Jashari. Mirëserdhje, faleminderit për ftesë. Me zotin Blerim Syla, kryetari Federatës Sindikale të Shëndetësisë së Kosovës, zoti Syla, mirëserdhë në studion e Infomagazinës. Mirëserdhje. Teksa ishim në komunikimin e përbashkët në këto spote publicitare, diskutuam një element shumë të rëndësishëm dhe dua ta risjell këtu teksa jemi ne drejt për drejt tani. A mund të funksionojnë sindikatat të parcializuara, të ndara më mirë, ose të bashkuara që të çojnë më tutje kërkesat e punëtorëve, qoftë të njërit ose tjetrit të sektor? Fjala për juve. Po, në qoftë është pyetja që a mund të funksionojnë më mirë, definitiv një përgjigje që është e shkurtë. Nuk mund të funksionojnë më mirë kur janë të ndara. Gjithsesi funksionojnë më mirë kur janë të bashkuara. Për fakt të keq, neve jemi të ndarë, nuk është që s'funksionojnë vetë, mirë po të ishim të bashkuar të funksionojnë. Pse? Sepse në Kosovë nuk bijnë ligje veç për një federat, apo veç për një sektor, por në Kosovë bijnë ligje të cilat i prekin të gjithë punëtorët. Dhe si të tillë sindikatët e bashkuara, sikur të kishin qenë në rregull, apo sikur të kishin qenë në rregull, BSPK-ja do të luftonte për secilin ligj, ama ku thon për secilin, me siguri do të ishte aktuale për të sindikata në Kosovë. Andaj të bashkuar do të ishte më mirë, por kjo a veprojmë në edhe veç, veprojmë. Mi, po pse ndodh kjo? Pse ndodh që nuk janë bashkuar? Këtu ekziston një mekanizëm, ajo është quhet BSPK, Bashkimi i Sindikatave të Pavarura të Kosovës. Për hir të korrektësisë kam patur ftesën për zotin Haxhi Arifi, por nuk ka patur mundësi teknike dhe fizike të jetë pjesë e këtij debati, por shpresoj që na po e ndjek të paktën nga distanca. Pse nuk funksionon bashkë, zoti Syla? Kushtem me lejen edhe të kolegëve, 2 minuta e kisha marrë në retrospektiv për dëgjues. Sindikata në Kosovë ka kaluar në për 3 etapa. Etapa, por kem njerëz në BSPK që kanë punuar në kohët e komunizmit, ku roli i sindikatës ka qenë bashkëqeverisës atëherë për zhvillim ekonomik edhe tjera. Domethënë ai mentalitet ekziston ende në kokat e disave. Pastaj kemi kohën e rezistencës edhe aktive dhe pasive, ku BSPK-ja ka luajtur një rol të cilin është duhet më shumë me luftu kundër armikut se sa të krijojë diçka apo të jetë kreative. Dhe faza e tretë pas luftës të cilin BSPK nuk e ka gjetë vetën. Dhe kjo është reforma e thellë të cilën neve kemë pretenduar me shku në Evropë, por jo si sindikat kemi dështu. Ju shihni çështjen e privatizimit, ju mbyll fabrikat, ju përzon punëtorët, BSPK ka qenë prezente, asnjë zë nuk ka qenë. Pse? Sepse në mentalitetin e tyre janë elementet të cilat janë të shkuarës. Dhe këta nuk kanë ditë apo nuk kanë dashur të i përshtatet kohës. Po, zoti Jashari do të përfshijë në këtë çështje me cilën ne diskutuam me zotin Syla. Është kaq problematike të funksionojnë bashkë? Është kaq problematike të funksionalizohet me një mekanizëm i përbashkët që të bëhet më shumë trysni në të mirë të gjithë juaj, po e quaj kështu edhe të punëtorëve, varësisht sektorit, ju në këtë rast të gjithë ata që duan sindikalizmin do të thoshin atë që tha doktori, vërtet po të ishim unik dhe po të ishim bashkë në një kulm, do ta kishim më lehtë përballim sfidat që i kemi të përditshme. Unë mendoj se përveç kur flasim për BSPK-n, unë mendoj se na ka mbetur akoma punë edhe brenda federatave tona të punojmë që të jemi sa më të fortë dhe unik brenda federatave tona, nga se aty këtu kemi edhe përpjekje që të kemi grupime të vogla. Ju në fakt në zbashke keni patur një përpjekje, kemi patur një debat këtu në studio. Fatmirësisht është i kaluar sepse është parë se po punohet, po angazhohemi. Mirë po e tha edhe parafolsim, sfidat që janë
sidomos ato që i takojnë gjithë të punësorëve në Kosovë, do të përballoheshin shumë më lehtë brenda një uniteti sindikal, mirë po fatkeqësisht jo me një faj, po unë mendoj shumë faje janë pse federatat e forta nuk janë BSPK. Mendoj se në të ardhmen ne kemi bërë përpjekje edhe kryetari i Federatës Shëndetësisë, edhe i policisë, edhe i federatave tjera, kemi bërë përpjekje që të gjejmë rrugë përbashkëta që të jemi unik dhe bashk. Punët po shkojnë ngadalë dhe unë po them gjërsa nuk jemi unik, atëherë edhe fronti ynë nuk është shumë i sigurt që do ta fitojmë. Edhe ju, zoti Jashari dhe zoti Syla po kërkoni bashkim, në fakt dhe bashkëpunim me gjithë, po ju nuk jeni pjesë e BSPK-s. Nuk jemi dhe pse s'jeni? Ndoshta do të mirët se ne po e shfaqsojmë vetveten, por nuk jemi sepse atje që e tha edhe kolegu, atje sidomos pas lufte është dashur të ndrojë shumë çka, është dashur që të përcillen shembujt e mirë. Unë po them si zbashk ne po bëjmë, por nuk po të kalojmë rrethin ton të sektorit arsimit. Ka ligje që na prekin të gjithëve, por vetëm nuk mund t'i bëjmë dot. Është çështja e pagave tani 3 vite nuk është bërë asnjë centimetër lëvizje për të spakut që të përcillet zhvillimi ekonomik, siç e ka thënë edhe kryeministri vet, se ngritjet e pagave tash tutje do të bëhen në bazë ngritjes ekonomike. Pastaj është ligji i punës që duhet bërë shumë ndryshime, ligji i pensioneve që financohen nga shteti ka shumë defekte, sepse jemi nga shtetet e çuditshme në botë, ku njeriu i paraqitet kushti i parë thot, po nuk i pate spakut 15 vite punë të njohura sipas tyre, njerëzit na mbesin me 75 euro dhe opinioni e din, edhe kjo media e din, sa është dashur të angazhohemi që ta mbrojmë ligjin që është vetë i tyre, nenin 8.6 që herë u njiheshin, herë nuk u njiheshin vitet të shërbimit, kohës okupimit, mësimdhënësve beton, dhe ata ndeshkoheshin pse kanë punu për sistemin e Republikës Kosovës, delte se ndeshkoheshin karshia atyre që kanë punu në atë kohë. Domethënë, ka shumë çështje që bashkarisht do t'i bënim shumë më mirë dhe bashkarisht do t'ishim një zë unik sindikal. E tha edhe zonja Kamberi është për një bashkëpunim më të madh apo ndërmjet sindikatave. Edhe ju që t'jemi korrekt për gjithë shikuesit, edhe nuk jeni pjesë e BSPK-s. Është e vërtetë, ne nuk jemi pjesë e Bashkimit të Sindikatave të Kosovës, gjithashtu së bashku me Federatën e Shëndetësisë dhe Sindikatën e Arsimit, ne kemi një marrëveshje të bashkëpunimit të ndërsjellët mes nesh, gjithashtu kemi lënë hapësirë edhe për sindikatat të tjera të cilat dojnë të bashkangjiten asaj marrëveshje. Natyrisht, pse si jemi pjesë e BSPK-s, Bashkimi i Sindikatave të Kosovës na e ka mbyll derën, sepse gjithmonë ne kemi potencial dhe jemi që aty të bëjmë ndryshim të reformave dhe sigurisht që do t'i bashkangjitemi në momentin që ata do t'i hapin dyert për ndryshime. Është pak e vështirë të punohet kaj aspekt, sepse, si që tha edhe zoti Blerim, aty kanë betë dhe janë ndru aqë sistemet sa që të njëjtët njerëz si kje dhe sot. Dhe ata asesi nuk dojnë të shojnë atë pozitë aty, dhe faktikisht janë pengesë e sindikatave të shërbimeve publike që të kyçen atë sistem dhe të bëjnë ndryshime në reforma, po qoftë edhe në aspektin ligjor. Në fakt, kur e kemi patur zotin Arifi këtu në studion e Infomagazinës në një intervistë strukturale që kemi zhvilluar gjatë periudhës së verës, zotin Arifi veç më ka kaluar gati e ka moshën për pension në fakt, dhe nuk është që ka patur, në fakt ai kishte paralajmëruar se nuk do kandidojë më, natyrisht për arsye se do lejoj punën për personat të tjerë të aplikojnë, por nuk ka patur shumë ndryshime nga ajo periudhë kohore. Asgjë s'ka ndodhur. Personalizohen senet. Jo, po është me rëndësi, për arsye se Nuk duhet të flas për moshën e tij sepse ajo është i vetëdijshëm deri në çfarë moshë mund të jetë dhe mund të kryejë ndonjë funksion. Megjithatë, nuk ka qenë në gjendje gatishmërie që ta hap derën dhe t'i ofron mundësi të rinjve që të kyçen aty apo që të zhvillohen aktivitetet sindikale, sepse ashtu siç e tha dhe zoti Rrahman, ne kemi qenë të mangët në aspektin e inkuadrimit punimit të ligjeve që janë punu sot në Kosovë. Ne nuk kemi pjesë e Këshillit Ekonomiko-Social që është e nevojshme për secilin sektor, po posaçërisht për sektorin publik, ku do të thotë se të gjitha sindikatat e shërbimeve publike janë jashtë BSPK-s dhe neve na kanë prezantuar njerëzit të cilët faktikisht sipas mendimit tim jeni jashtë kesit. Jemi jashtë kesit, jemi jashtë umbrellës së BSPK-s, jemi jashtë të gjitha rrjedhave të përpunimit. Tu falenderoj angazhimit të 3 sindikatave bashkarisht që punojmë secila në sektorin e vet, aq sa ka mundësi dhe bën ndryshime. Kush i mbron interesat tuaja atje? Ndëgjoj, interesat e mia ne i mbrojmë vet.
Jo, po në kes kur nuk jeni, për arsye se në kes diskutohet. Kesi shumë mirë e din kënë se kam brenda. Ata kanë mujtë edhe me na i hapë dyrt. Në një farmenore, na kur kemi apliku dhe kemi dashti me pjesë e krizit, ata kanë qitë kriterë në format e ndryshme dhe faktikisht i kanë dhënë përparësi Bashkimit Sindikatave të Kosovës. Askush nuk mund të thotë sepse ne të 3 sindikatat e bëjmë mbi 70% të punëtorëve të Kosovës. Dhe me të drejtë të plot kemi të drejtë që kur flasim me BSPK-n, shembull, BSPK thotë ne i përfaqësojmë gjithë punëtorët e Kosovës. BSPK-ja mund të thotë çfarë të don. Realiteti është ndryshe. Sindikata e arsimit përfaqëson punëtorët e vet dhe mbron dinjitetshëm punëtorët e vet në konform rregullave statutare që i ka. Gjithashtu dhe Federata e Shëndetësisë e ka të njëjtin obligim për të mbrojtur interesat e veta dhe për të shtyr proceset e veta përpara. Tu bashku dhe Sindikata e Policisë e cila po i shtyn proceset e veta aq sa po mundet deri në fund. Mirë, po çfarë thamë në fillim? Po na mungon umbrella e cila do të flet për të gjitha dhe jo neve që veç flasim si që mi duke e zhvillu procesin tani. A ekziston mundësi në fakt që të bëhet një umbrellë e përbashkësisë Syla po të kesi du të ta përdorën me një argument, është raporti i progresit. Ka orë, të ditë është. Dhe është përsërit. Nuk përfaqësohen interesat e të gjithë punësuarve në Kosovë. Çeku ki. Është raport të cilin e ka këtu duhet me thonë haptas. Në BSPK e tillë i konvenon qeverisë. Nuk i konvenon qeverisë një BSPK e fortë. Jo. Po ja vërtetoj që nuk e përfaqësojnë ato as vetën si përfaqësojnë. E kemë bërë një auditim edhe pse ka qenë i mangët, nga ILO, nga përfaqësues të ILO-s. Edhe me gjitha ato peripeti që kanë mundu me bëm edhe aty manevrizime si BSPK, ka dalë që nuk përfaqësojmë. Nëse sheni strukturën e kesit, që i tha Valbona dhe Rrahmani, është përmetuar keq se si ministri i punës e pranon në tavolinë. Një realitet. E pranon një realitet. Aty është ministri i shëndetësisë, por nuk është kryetori i federatës apo nuk është federata e sindikatave të shëndetësisë. Aty është ministri i arsimit, por nuk është përfaqësuesi i Zboshku. Ka në qenë alias Jashari, nuk e di. Çfarë mendime është marrën, jeni të bindur që asnjë vendim nuk ka lënë. Sot është edhe më keq. Edhe atë marrëveshjen e përgjithshme kolektive ja mojë në sy. Sot edhe lojmë i fundit të më keq që po e bëj tash ekskluzive. Kam formuar një këshill kombëtar. Dëgjoni, qeveria. Këshilli kombëtar për mbrojtjen, për sigurinë dhe shëndetin në punë. Unë kam bërë pyetje. Kënd e keni përfaqësues aty? Sigurinë dhe shëndetin në punë. Shëndetin në punë, ndoshta të shëndetin, shkon nga sikur të ishim normal, shtet, sindikata normale. Edhe shteti, për çeto po do një argumentet, edhe vetë shteti e ka shtyja Jashari, finas nuk e pet, nuk sa me siguri ka dashur me shku, nuk ka problemi të Jashari, nuk është problemi, po është strukturat atje të cilat nuk i dojnë reformat dhe normalisht se cilat qeveri, mos keq kuptohemi, i konvenon një sindikat çfarë këto janë, shtetet e kanë projektuar tranzicion dhe janë ku janë. Po, zoti Syla ka patur komunikime edhe nga përfaqësuesit e BSPK-s, po e përsëris edhe një herë argumentin kur ata thonë se jemi përfaqësues gjithë punëtorëve në Kosovë të gjitha sfera, por ata kanë thënë se janë sindikatet e ndryshme cilët pak a shumë kanë kundërshtuar bashkëpunimin me ato. Unë e di ku kanë qitë, do ta flasim edhe për mjen. Nëse vetëm lejojnë edhe po në rregull. Është çështje të kuotizimi. Ata duhet me të qenë korrekt, këtu që shpëjam unë tash korrekt. Për me i dhonë lekt aty, edhe me qenë me antarë të kuotizimi, se ata thënë sa jep, edhe kinë me qenë, o në rregull është, duhesh mi dhoni farë raporti. Unë po foli për Federatën e Sindikatave të Shëndetësisë. Shkputja e ime nuk është se s'jemi shkputën për emi të ngri marrëdhënie. BSPK-ja ka qenë pjesë e privatizimit. Zoti Jashari, para Jasharit edhe Bari kanë qenë në bord. Dhe cilë është roli i sindikatës? Me monitoru situatën, me arme me raportu mbrenda kryesisë edhe me dhënë opinion. Është mirë privatizimi s'është. Si kam filluar mi bë këto pyetje për privatizim? Si kam filluar me lyp edhe raport të auditimit se nuk di çfarë po, na jemi për zonën për aty. Dhe si mendon ti që shkojmë atje, përmendën atë statutin e vet, jo statuti, ai statuti ka kaluar, dhe komunikim edhe me organizatat ndërkombëtare edhe thënë lodh me ne. I lodhëm me BSPK-n. Edhe me juve që po i lodhëm ne si Kosovë. Si Kosovë. Qemi në fokus mos, nëse na vënë. Edhe pse kanë lyp me na bëu antar dhe njëllove s'kemi drejt, mirë por njerëz që kanë ardhur, kanë hasë njerëz që kanë hasë dhe jemi në situatën ku jemi në tash. Zona Valbona? Desha të ndërlidhesh? Po, unë desha të ndërlidhem me auditimin që ka bëu ILO, pikrisht këtë vit, 2 herë kanë qenë këtu dhe kanë bëu atë. Çfarë është ILO?
ILO është organizata e punës botërore. Ata kanë bën jetim për shkak të dezinformatave nga BSPK-ja që kanë arrit deri atje dhe ata përfaqësojnë numrin minimal të punëtorëve. Nuk është e vërtet. Me vetë faktin se dhe ILO në atë raport të auditimit është vërtetuar sepse sindikata e shëndetësisë, sindikata e arsimit, e policisë dhe administratës, edhe disa nga sindikatat të tjera që ne kemi një marrëveshje të bashkëpunimit, përfaqësojnë 75% të punëtorëve në Kosovë. Ata mund të shfaqin dhe mund të japin informacione të ndryshme, mirë po në Këshillin Ekonomiko-Social nuk mund të na përfaqësojnë neve. Ata mund të bëjnë ndryshime çfarë të dojnë. Ju me vetë faktin se kanë një kontratë kolektive e cila është ca vite, nuk është zbatuar, është bërë kontrata kolektive tjetra, thirrën atë kontratë kolektive, mirë po ne të gjitha i kemi kontratat sektoriale tona të cilat po zbatohen. Kështu që ata mund të bëjnë apel dhe propagandë. Lutem, nuk po zbatohen në tërësi, mirë po pjesërisht kanë fillu. E rëndësishme që ne i kemi tonat dhe ato pjesërisht po zbatohen. Mirë po ne po bëjmë përpjekje të zbatohen. Sindikate e policisë, ku janë problemet rreth kontratës kolektive, pse nuk po zbatohet, se cila pjesë është që nuk në fakt policia e Kosovës ende nuk e ka kontratën sektoriale, për arsye se me ministrin e parë që ka qenë të qeverisë më hershme, ne nuk kemi mujt asnjë kontakt ta zhvillojmë për arsye të neglizhencës së tij. Kemi kërkuar disa herë, nuk na është dhënë mundësia. Flas për ministrin Bajram Rexhepi. Gjersa me ministrin tashëm të punëve të brendshme, ne kemi pasi takim dhe na është dhënë leja që punojmë bashkërisht me një grup nga ana e policisë dhe nga ana e ministrisë, gjithashtu edhe nga sindikatës, që ta përpilojmë një kontratë kolektive sektoriale. Jemi të punojmë në atë drejtim dhe shpresoj që ndoshta shumë shpejt në vitin e ardhshëm mund të realizohet ajo. Mirë po, megjithatë, edhe pse ka qenë mungesë kontrata kolektive, te ne janë zhvilluar të gjitha punët. Ne kemi një bashkëpunim të shkëlqyeshëm me prorët tonë brenda për brenda. Mirë po, gjithashtu fal tash edhe ministrit të punëve të brendshme, i cili është aty me të vërtetë që po përkushtohet me përkushtim të madh që të realizojmë ndoshta shumë çështje të cilat janë në magësi. Mirë po, çfarë duhet të them? Në polici ka shumë probleme të tjera. Është sidomos edhe në shëndetësi dhe në arsim, sigurimi shëndetësor, i cili është gjë jetike dhe elementare. Edhe shumë të tjera, pastaj ligji i punës i cili po përgjysmohet dhe po riparohet në atë kuptimin e asaj nga ana e Bashkimit Sindikatave të Kosovës dhe ne nuk dim asgjë nga ajo, dhe shumë e shumë pjesë të tjera të punës të cilat janë si aktivitetet tona të përditshmërisë. Nëse dikush ka qenë i zëshëm për kontratën kolektive ose në diskutime dhe në problemet në ballafaqim me qeverinë, ka qenë zbashku në fakt. Arritët të zgjidhni çështjet ose kanë mbetur pezull dhe ende shumë shkam. Jashari. Po t'ju themi të vërtetën, zbashku ka qenë dhe do të vazhdoj të përplaset me qeverinë. E keqja është se shpesh po kemi të lashë pikërisht pse nuk e kemi një ambrellë, sepse me ligjet sindikale, domethënë kufiri ynë i dialogut ndalet te ministri, xhexhes i sektorit tonë, mirë po ne në bazë presionit që kemi edhe fatit që jemi unik, edhe fatit që jemi dëshmuar edhe me greva, kemi pas takime edhe me kryeministrin dhe me të tjerët. Kur jemi te kontrata kolektive, ne tash veç kemi formu ekipet e reja, sepse fatkeqësisht të ligji atje thotë se kontratës i kalon mandati për 3 vite, edhe ne jemi në përgatitje të një kontrate 3, ashtu siç jemi në përgatitje të një kontrate për kulturën, nga se kemi edhe pjesën e kulturës dhe tash kemi edhe teatrin kombëtar i cili është mjaft i angazhuar dhe do ta bëjmë në komunikim me ministrin Syla, jemi marrë vesh që ta punojmë projekt kontratën e parë, pritet që edhe jetë nënshkruhet, por ka gjëra që nuk janë realizuar as në kontratën tonë. Është çështja që i takon nivelit komunal qeverisjes, është 70% e udhëtimit për mësimdhënës dhe janë 3 pagat me rastin e pensionimit, mirë po në bazë presion edhe në bazë komunikimi drejt për drejt me ministrin Bajrami kemi arrit që të ketë takime me kryetarët e komunave dhe t'i adresoj, domethënë t'i fajsoj në një mënyrë tjetër se detyra e tyre është nga se edhe me ligjet ekzistuese të Kosovës, punëdhënësi për mësimdhënësit e Kosovës janë komunat dhe ato janë të obliguar. Çka është duke bërë zbashku tani? Sepse një pjesë e komunave veç ka reflektuar pozitivisht, Prizreni është duke paguar udhëtimin, Kastrioti apo Obiliçi u ka dhënë në mënyrë kështu po them njerëzore 3 pagat kolegëve tanë dhe ne jemi duke marrë shënimet përsëri cilët njerëz i janë drejtuar gjyqit, sepse kemi njerëz që janë drejtuar gjyqit dhe janë duke i fituar lëndët dhe nga ana tjetër ne Zoti Jashari, ju po thoni se ka komuna që kanë paguar ose ka
ka patur qasje ndryshme, varësisht nga komunat në fjalë, po pse duhet të ketë qasje ndryshme? Është krejtë, unë po them dhe kam thënë publikisht edhe në media, të ne në Kosovë 27 komuna krijohet bindja nga njerë se janë 27 shtete, se cili bile komunat janë më të vështira në dialogun social se sa qendra, dështë pse këtu janë edhe mediat. Edhe unë po them, jo pse jam ke studio, po mediat zbashku ti kanë ndihmuar shumë. Në cilin aspekt? Duke e përcjell çdo shqetësim dhe duke e bërë publik. Çka do të bëjmë tani? Ne jemi duke marrë shënimet e kolegëve tanë që kanë dalë pension dhe ne mos reflektov dialogu, atëherë ne për të mos i lodhur këta pleqt e gjorë që kanë punuar 40 e sa vjet në arsim, ne kemi komunikuar me një avokat i cili ka pranuar në mënyrë vullnetare ta bëjë punën e tij dhe tërë lëndët do t'i dedikojmë gjyqit. Ndërsa për momentin jemi në vlug të punës të ligji për benefitet që lidhen me statutin e mësimdhënësve të Kosovës për vitet 90 dhe që javën e ardhshme do të ulemi Ministria e Punës, Ministria e Financave, Ministria e Arsimit dhe përfaqësues tonë dhe do të shohim sepse atje qeveria po ka rezistencë nga se po thotë që ka implikime të mëdha buxhetore. Besoj që edhe kjo çështje javën e ardhshme do të merr rrugtim të mbar e unë po them asnjëherë nuk do t'i heqim nga agjenda jonë grevat, edhe pse po them fjala më e vështirë në arsim është nga se po dëmtohen, po përsojnë... Me grevë, si kanë fort punë mirë, me protesta, si kanë fort mirë? Ne protesta i ikim për shkaqe edhe natyres e tyre, po greva nuk i ikim edhe pse po them ndjehemi më skeqtin botë, sepse përsojnë ata që as një faj nuk e kanë, e të rasti ynë janë nxënësit që humbin mësim dhe pastaj edhe nuk mund të kompenzohet mësimi. Mirë po, mjetë tjera nuk kemi, të ne mbetet edhe në të ardhmen greva si armë e vetme demokratike. Po, zoti Syla, në fakt për kontratën kolektive. Unë jem shumë i lumtur se unë kom në shkruar kontratën e dytë brenda këtij mandati sektoriale. Sektoriale dhe jam i lumtur për atë punë mas më të madhe është ka realizohet. Jemi tash në finalizim vetë të rrezikshmërisë, sepse na kanë specifika shëndetësia. Grupi punues për ekspertë është ka bërë punën e vet, besoj që veç në fund të vitit do të përfundojnë dhe me këtë e kurorëzojmë kontratën. Ka disa elemente të vogla të cilat normalisht asnjë kontratë në botë nuk 100% nuk realizohet, ata mujnë na vesh me por çitën ato kërkesë, sindikata gjithmonë lyp më shumë me marr atë çka edhe mundet me marr. Që përket pensionerëve e tha, kjo është një gjatë ditë, unë veç a dojmë implementu, sepse stazhi duhet më njoftë gjithve, mirë po këtu rrjedhin tash pyetjet e mia për BSPK-n prapë. Në vitet 90 ju ka thonë njerëzve dilni për punës për 30 ditë keni më kthy. Sot, masa viteve ne duhet më ballafaqu me problemin e BSPK-s. Respekt për profesor Goranin, mirë profesor Gorani u duhet milion disa detyra këtyre tjera. Me thonë, dëgjoni, njerëz kanë dalë për çështje kombëtare i kanë lëshuar punët. Si në arsim, si në shëndetësi, si në post, si në gjitha. Për i post, njerëz disa kanë për zonë, disa kanë largu, sepse sindikata një farforme ju ka garantu. Sot, nëse shkon në qeveri dhe folme me qeveritorë, se pse? Sepse kjo është sakrificë. Atër po e bjen që ka pas gabim aty diçka. Nuk janë marrë vesh mirë. Apo që kanë marrë mirë detyrat këta. Dhe sot jemi ka ballafaqohemi me këtë problem, me siguri që do të dalim bashkë. Kushtrim nuk më pëlqeja që thatë ju sindikata vështirë. Na kemi bën një provë të greves, nëse e monin mend vjet. Unë thash një gjë është faktike. Bashkërisht me arsimin, policia nuk ka drejt, sepse tamam puna me i, dhe e premte ka qenë jo, ku të futet policia, ku është bllokuar gjithë sistemi. Nuk jemi të torta se punë kemi zgjedhur këtë rrugën, që kemi zgjedhur, na kemi ditë edhe ka 2-3 vetë më qit në rrugë, ç'është problema ja. Po apo arrim, na në fund duhet mul me fol. Por na problemin e kemi te kompetencat. Nëse e prek diçka, kryeministri thotë unë nuk njoh juve, unë njoh BSPK-n. E ju pedini BSPK-ja. Çka është ka ndodhur me kontratat Unikom Statistika? Po më intereson me ditë, ai thotë unë i përfaqësoj që kaq më tonë. Cili është komunikimi vetëm pak për ta qartësuar një gjë, zoti Syla, cili është komunikimi juaj me institucionet këtë rast? Unë perfekt me Ministrinë e Shëndetësisë, Ministrinë e Punës, Ministrinë Sociale, kryeministri, ajo fton në takim ose ajo konsulton juaj? Duhet me bëj vetëm për me të ftuar. Duhet me qenë imponues, sindikatën që tonë kurkush. Mirë po ne falenderoj edhe ministrin e gjithë ministrat, me gjithë kom pas komunikim të shkëlqyeshëm se kom ditë, kom kontribuar në ligjen për pilimin e ligjeve, draftet e tjera, gjithmonë. Aty është në rregull. Unë po folin jo për federatën e sindikatit, po folin për lëvizjen punëtorëve që kemi problem në Kosovë. Është për me të keq. Dëgjoni, një statistika 2015. 31.000 punësues në sektorin publik, na, që jemi. Dhe thot 222.000 në sektorin privat.
Këto janë çështjet BSPK që duhet me diskutu, jo me nësit neve para sfidave të ndryshme. Thot, kontratë të përhershme kanë vetëm 28% për qëtëve 222.000. Ndërsa veç 72... Sektor publik dhe privat bashkë. Jo, këtu jemi veç për... Vetëm publik? Vetëm privat. Pra ata që ka pretenduat BSPK-ja. 72 kanë kontratë të përkohshme. Dhe tash të për të ndërlidhin me njëherë. E kom thonë edhe një para njove. Thot, na përfaqësojmë kesin, ku për bjen këtu me 22% qëtëve, 28%, hajde që për jamar edhe 7 statistikave, si bjen kërkun. Qëka të bëhet nesë, a ka po kjo kontrata njëre, BSPK-ja? Pyetjen këtu. A jemi shku në kecë në herë mi për krata njërës? Jo, mi dojnë në televizor, kemi folë. A jemi shku në njëherë me uqu, me një greve, me thonë, dëgjëm, që kjo rrëjmë o shtrajt për tëtë, si për punin, si për punin. Këto në qështjet BSPK-s. Nuk janë qështjet. A jemi quna me thonë që kjo ligji sigurimeve nuk kanë regull. A jemi quna bashkë me thonë që ligji mi pagat është ka na me të rëton neve. Jo se mi shu. Edhe pse ekziston pra BSPK-ja? Vetëm Këshilli Ekonomiko-Social i ka negociatet për rritjen apo mos rritjen e pagave. Na duhet më konë gjithmonë përgatitin. Shteti nes mund të me kollabu. Dhe ne nuk kemi përfaqësues atje adekuat me thonë, dhe gjëmni ju për si vjetë nuk ka rritjet pagave. Do shkonit po që se do ju ftonin? Po në dëgjom, argumentet është ka mandamentohet, po qysh nuk do të shkojmë. Po mirë. Nuk është një privilegj, na do të shkojmë për mi kontribut këtij vendi. Absolutisht, edhe për të mbrojtur interesat tuaja. Normalisht interes, po ma shumë është kontribut. Këshilli Ekonomiko-Social e mon paqen sociale. Sepse nëse na millet një vendim, i cili nuk kemi pyet, ne nuk marrim përgjegjësi. Nëse për anarkisë që mundem të shkaktu. Çto po kërkojmë na? Kur gjos po kërkojmë më shumë. As një privilegj, as kryetarlëk, po kërkojmë një umbrell e cila kishme na çu neve, më kon krahas. Në shtetet normale, federata, konfederata o shkrahas qeverisë. Këtu nuk ekziston. Mi për ligjin e punës, zonja Valbona. Ligjin e pensionimit, po mendoni. E pensionimit, po, absolutisht po. Si është situata kur flasim për policinë? Ligji për pensionimin e punëtorëve të policisë Kosovës është u punu që 6 vite. Dhe që 6 vite është u debatu se si, qysh dhe çka do të bëjmë në atë ligj. Përfundimisht, ky ligj ka përfundu fillim këtij vitit, edhe kemi mendu se çdo gjë është prefekti dhe do të kalon ashtu në bazë propozimeve dhe rekomandimeve që kanë ardhur edhe nga regionet në aspektin sindikal, sepse përfaqësuesi sindikal ka qenë pjesë përbërëse e atij grupit. Po gjithashtu edhe nga të gjitha digasteret që kanë qenë pjesë e atij grupi, do të thonë që kanë dhënë propozime dhe mundësi për realizimin e ligjit për pensione. Kemi punu me një ligj i cilin e kemi pasur se është adekuat për pensionim, që quhet pension i rregullt në moshën 55 vjeçare dhe pas gjitha atyne përpjekjeve se tash për me debatu këtë ligj sigurisht që merr kohë dhe kohat e ne është e kufizuar në studio. Po, absolutisht. Jo, vetëm duhet të nxjerrim sipërfaqe cilat janë problemet kryesore të policisë. Dhe pas gjitha asaj që kishim punu faktikisht tash del pengesa e Fondit Monetar Ndërkombëtar i cili thotë se nuk mund të realizohet ky ligj sepse është i kushtueshëm. Dhe une nuk mund ta kuptoj se si qeveria e Kosovës nuk merr një iniciativë. A e dini ju se policia më e vjetër në Ballkan është policia e Kosovës? Policia e Kosovës është më e vjetër në Ballkan? Më e vjetër në Ballkan. Si është e mundur kjo? Kjo është e mundur. Edhe mu për atë ne kemi punu në ligjin për pensione që të paktën një pjesë e madhe e personave që kanë moshën mbi 55 të shkojnë në pension të dinjitetshëm, në pension jetësor. Mirë po, tash del pengesa e Fondit Monetar i cili thotë se nuk ka mjetë dhe ju jeni të equ Kosovën në kaos me këtë ligj. Unë nuk e di pse i pengon Fondit Monetar, po pse i pengon edhe qeverisë. Jo 1200 punëtorë të cilët do të akzojnë këtë drejtë të pensionohen. Dhe në atë mënyrë ne do të kemi mundësi që të marrim punonjëstri dhe t'i aktivizojmë në policinë e Kosovës. Këto është pengesa ajo. Po duket pak interesante kështu si statistike dhe si informatë, në fakt që kjo është informatë reale, unë mund të them se para 10 vite ka nisur një ndërtim të një institucioni nga fillimi. Ashtu është krishnik, po 17 vite kushtrim pas 17 vite jemi pas luftës. Dhe 17 vite pas luftës në policinë e Kosovës kur ka fillu aplikimi për polic, nuk ka qenë kufizuar me mosha. Kështu që kanë arritë të gjitha mosha deri në 51 vjet të aplikojnë në atë pozitë. Dhe tani me kalimin e kohës edhe personat janë moshu, kështu që mund të them lirisht sepse është policia më e vjetër në rajon. Qeveria gjithmonë e potencon atë se duhet rinim në polici, mirë po ku është ai rinim? Mas pari duhet të aprovon këtë ligj të pensionat ata policë dinjitetshëm,
në penzion dhe pastaj të merr policëri dhe t'i përmbush nevojat e shërbimit. Pa u rregulluar kjo çështje, policia e Kosovës do vjetrohet unë them tash për tash, po sigurisht që po, sepse ne nuk ashtu duhet të shkojmë gjithsesi në moshën 65 vjeçare ashtu siç e parashef ligji i punës, të pensionon në pensionin e rregullt. Mirë, po megjithatë, nëse ne dojmë që të kemi rinim polici dhe të marrim punëtor të ri, që do të jenë shumë më profesional, që do të jenë shumë më aktiv në punë, se tash për tash ne kemi në mungesë në pozicionet kyçe në policinë e Kosovës. Ne nuk kemi njerëz të ri të cilët duhet të inkuadrohen në sektore të ndryshme të njësive të veçanta, siç janë njësitë speciale, njësitë për intervenime ose të tjera. Megjithatë, kjo është ajo në cilën po kërkojmë nga qeveria që të bën të mundën edhe të pamundurën, që të gjenë mjete. E di se do t'i kushton shumë, mirë, po megjithatë, nëse don që të rinohet policia dhe të vazhdon aktivitetin e vet si forcë sigurista quaj, jo në atë kuptimin e forcës sigurisë, mirë po për trujt rendit dhe qetësinë publike, atëherë duhet të angazhohet për ta aprovuar ligjin për penzione. Në të kundërtën, jo ashtu siç thot Fondi Monetar dhe jo ashtu siç janë gjithmonë ato biseda që thotë nuk kemi mjete ose në aspektin tjetër që duhet që anashkalojnë. Megjithatë, ne jemi kategorik ashtu siç është ligji me shku, në të kundërtën nuk e di, nuk mund të garantoj se çfarë mund të ndodhë. Megjithatë, ne jemi të përgatitur që t'i kundërshtojmë të gjitha ato që mund të vinë për zbatimin e këtij ligji. Keni menduar si të bëni trysni në këtë aspekt në raport me institucion? Po flas në aspektin sindikal, gjithmonë jepet përparësi një dialogu. Dhe ne deri më tash me dialog kemi zhvillu edhe me menaxhmentin e policisë, edhe me dikastire tjera qeveritare që e kanë për obligim zbatimin e këtij ligjit, edhe me Fondin Monetar, mirë po si duket nëse kjo vërtet nuk has në mirë kuptim që të shkohet ashtu siç është pa ndryshime, atëherë me siguri që sindikatët do të merr hapat e vet. Neve nuk na lejohet e deta për grevë, mirë po në listë të policisë kemi të garantuar drejtën për protestë. Po, kjo është ideja që e diskutuam më herët, po edhe me zotin Syla. Mirë, po janë mbajtur disa takime konsultative të mbështetura edhe nga projekti partnerët social, kur flasim për ndryshimin e ligjit të punës, ka patur edhe debate publike. Keni qenë pak a shumë e keni ndjekur se çfarë është diskutuar në këtë plotësim ndryshim, si ide të mundshme edhe nga qoftë nga përfaqësuesit e institucione ose nga aktorët tjerë? Po, Zbashku ka marrë pjesë në punëtoritë ashtu quajtura për ligjin e punës, për ndryshimet gjithsesi për amandamentimin e neneve të caktuara. Ne, të themi drejtën, kemi pas autorizimin ta mbrojmë sektorin e arsimit, të shohim çka mund të ndryshojë pozitivisht në këtë ligj, dhe ajo që do të ishte mirë, Valbona e përmendi, gjithmonë jemi të ndihshëm te kjo mosha pak më e shtyr, edhe arsimi është bukuri plakur në Kosovë, dhe ajo pjesa që ne kemi insistuar. Mos më thoni se edhe arsimi është në rajon arsimtarët ose pjesa e arsimit janë më të vjetrit në Ballkan. Mesatarja është e njëjtë në Ballkan, po jemi bukur në një moshë, dhe ajo që kemi insistuar në ligjin e punës, dhe uroj që të bëhet ashtu, kemi insistuar pikërisht të njerëzit tonë që punojnë në arsim, që mos të hidhen ditën e pensionimit, sepse te ne është megjithatë natyra e punës e ndihshme, ka ndodhur mësuesi i klasës një javë pa e mbyll vitin shkollor, e kanë larguar për shkak se i ka ardhur dita tamam pensionohet. Kemi insistuar që këta njerëz mos nxirren në momentin e pensionimit, po ta mbyllin vitin shkollor, dhe ajo keni ardhur mirë kuptim në këtë çështje. Na është thënë se Ministria e Punës është dakorduar, është pajtuar për nivelin 1-5, domethënë për arsimin fillor, por ka pas pak hezitime te niveli 6-9 dhe te shkollat e mesme, nga se janë dukur shumë njerëz. Ajo që po insistojmë edhe ne është për mirë, sepse keni pa shteti vazhdimisht është ngritja e cilësisë, edhe ne kemi komunikuar me ministrin Bajrami dhe jemi munduar ta gjejmë një mënyrë humane, sepse edhe në arsim ka njerëz që janë shëndetësisht bukur me probleme shëndetësore, dhe i jemi ofruar ministrit Bajrami që numër fatmirësisht nuk janë shumë që këta njerëz të marrin pension dinitetshëm dhe në vend të tyre të vinë kuadrat të reja, sepse po them në arsim kemi mjaft kuadrat të reja që presin punë, dhe këta njerëz që janë të sëmur, po them ka dhe smundje të rënda, kanceri dhe smundje tjera, ata e mbajnë vendin e punës sa për të ushqyer familjen. Ata e ndgatshëm të dalin në pension, por jo me pensionet siç e kishim rastin që na i hedhnin në pension e njerëzit tanë me 75 euro dhe nuk u anjeshin as kontributin edhe në okupim. Domethënë
ligjet duhet bërë, nuk mund të ankohen, ne kemi dialog ma dje edhe me ministri tjera që nuk janë të sektorit tonë, edhe me ministrin Abrashi, faleminderit për ti, na kupton, edhe ministri Kujtim Shala, edhe ministri Bajrami dhe të tjerë, por keqja është se dialogu të ne vanohet shumë. Qeveria nuk është e prirë të bëj dialog me kohë, por e le kur e shes se vërtet një sindikat do të bëj diçka, do të lëviz, por atëherë edhe dialogu nuk po është shumë i këndshëm, po është me presione. Edhe të ligjet, po them, uroj që edhe unë, edhe federata jonë, edhe federata e policisë, edhe federata e mjekësisë, gjejmë forcat treja të i kalojmë bëtë vetën, ndoshta për hir të interesit përgjithshëm, edhe të bëjmë çmas që të kthehemi në një kulm, të kthehemi në BSPK, e tha mirë doktori, mos thirrimi në emna, unë jam i sigurt se një Jashari as nuk do ta bënte më keq, as më mirë punën aty, por duhet shkojnë forca treja dhe unë po them për të bërë kjo, secili nga, po them kushtimisht liderët, kryetarët e federatave, qoftë brenda BSPK-s, qoftë jashtë, duhet t'i lënë interesat e veta. Duhet tonë, po shkojmë pa kushte. Një pyetje kruciale. Për këtë keni qëndrim të përbashkët, se megjithatë me një kupol do funksiononte më mirë dhe interesat natyrisht tuaja do mbroheshin në mënyrë trysnia do ishte më e madhe. Por për zotin Syla, a merret politika me problemet tuaja, jo si federatë sindikale, por me problemet reale, që është sigurimi shëndetësor, ligji i punës, kontrata kolektive, ligji i Leonisë, gjithë këto tjera. A e keni dëgjuar në kuvend debatohet për një çështje të tillë, të paktën 2 jetë të fundit shumë ose hiç nuk është diskutuar në kuvend. Sa merren ata drejt për drejt me ju, ose sa ju komunikoni me qoftë njerëz ose tjetrës palë në mënyrë që të bëhet trysnia më e madhe, shkojnë proceset më përpara. Absolutt, pyetje shumë e vend. Ju këto 2 vjet i karagjesin për demarkacione dhe asociacione. Dhe këto prapë duhet me kritiku vetëm, po kritikoj, sepse unë jam kryetar një sindikate, të bashkë kemi faj. Në parlament nuk diskutohet nëse ti nuk ju imponon atyre. Atyre duhet më imponu, atyre duhet më shku. Po kjo është diçka konkrete. Nuk është interesin e... Nuk i merr votat. Nuk i marrin votat. Këtu s'janë vota? Aty nuk i marrin votat. T'jemi të kjo. Veç kështu një problemin e fundit. Unë kisha me pyet, nuk ka vend serioz ku nuk thirret një konfederat me bisedu për buxhet. BSPK jemi bindur që as nuk dinë me ta zbërthuj sot buxhetin ku ka më shku mirë dhe keq. Kryciale, na i përmendën këtë të probleme, këtë jënë këto pare. Si kur të ishim bashkë, si kur të formojshim një ekip, se cilim, në profilin e vetë, normalisht na kishim ju imponu parlamentarëve me diskutu këtë qështje. Çka ndu? Për çdo rast, unë du në më shkru letra komisionit parlamentar, komisionit për shëndetësi, komisionit për asim duhet më shku Rrahmani. Dhe ju e bëni? Unë e bëni ato? A ju marrin parasysh? Këto e problemi, që nuk i marrin se ka një moment talisht në Kosovë, duhet mi bëhë haptës, e kemi diskrepancë madhe mes parlamentit dhe qeverisë. Unë për foli veç për ligjin e sigurimit shëndetësore. Janë 2 koncept dokumente që duhet me kanë kalu nga qeveria, po komisioni parlamentar për shëndetësi nuk i din. Unë si sindikat, vazhdimisht, koketoj dhe thomë dëgjoni këtu, keni problem. Dhe nuk je interesant sepse nuk ka temë mediatike për ta, edhe nuk mund me dojtë shumë në televizor parlamentar për këtë punë, nëse fol aj për drejta punëtorve, nëse fol, sepse tutet se në Kosovë këtë partit e mdha që odheqin tutet se përprishin në fondin monetarën të kombëtare. Unë mendoj që është çështje edhe më e prekshme. Sa janë antarët e federatës sindikale shëndetësore? Sa është numri i tyre, zoti Syla? 11.600. 11.000. Zbashku? 23.000. Policia? 7.000. Sa këta nuk janë vota? Votat zakonisht i marrin veç për rritjet pagave që se premtojnë mirë. Po dhe këtu janë çështje kruciale. Po këto janë çështje kruciale, ndërgjë unë ka luftoj për ato, nëse po muna me shpjegu mirë, jo vetëm për drejtat e punëtorëve, por për mirëqenien, dialogu social nuk bëhet veç për një palë, bëhet për gjitha palët. Unë dhe ministrit më thonë që se e rrish pagën të ka me të rritë edhe ty pagën. Kërkesa e me të rritë edhe pagën ty. Unë e mendoj që se ne sot ne ka zhvillojmë këtë debat është për mirëqenien e gjithë punëtorëve, edhe të pa punëve si Rrahman. Kjo është arsye që ne po debatojmë këtu. Unë mendoj që ndoshta me një bashkëpunim edhe me kolegët e mi sindikal që janë, po dhe sindikatave të tjera që sot nuk i kemi këtu, mirë po ne kemi një kontakt me ta, unë e mendoj që ndoshta është shumë më mirë që ta debatojmë këtë çështje të sigurimit shëndetësor. Dhe të bëjmë një presion ndoshta më të madh bashkarisht, për arsye se më vjen keq ta themi, po tash duhet flas për policinë. Është e vetmja polici në botë që nuk e gëzon të drejtën e sigurimit shëndetësor. Jo, është i vetmi popull. Është i vetmi Fola pikërisht sepse në policinë e Kosovës ka mujt me qenë edhe sigurimi vullnetar.
Mirë po gjithmonë i kanë kushtu asaj një neglizhencë, jo... E kemi pas një premtim, kanë gënjë të gjithë, po gënjejnë. Tash kemi fillu negociatet me drejtorin e përgjithshëm dhe kemi kërku nga ai që të gjenë një fond për të bërë një sigurim vullnetar. Zotja Valbona, kur gënjet policia, si mund gënjen këta tjetë? Ndëgja, është shumë e vërtet, mirë po më vjen tash keq të thomë, po gënjen politika, nuk po gënjen policia. Jo, nuk thash po gënjen policia, po thash kur gënjet policia çfarë të bëhet me këta tjerë, me neve të tjerë. Sepse edhe Blerimi ka qenë pjesë e punimit të ligjit për sigurime shëndetësore. Në takimin e fundit që kemi pas me ministrin Rrahmani, kemi pas premtime që unë fjallë të Blerimit sot si haroj që thot Valbon mos e mendo atë se nuk kam realizu kjo. Dhe thash me shumë sigurim ka thënë ministri Rrahmani se me korrik kam me fillu rimbursimi për 6 muaj dhe pas 6 muaje në janar do startoj me sigurim shëndetësor që ka qenë një lajm shumë i mirë dhe i mirë pritur edhe për policë, mirë po edhe për punëtor tjerë të Republikës Kosovës. Mirë po megjithatë, po shifet se aty megjithatë po ngec puna për realizimin e ligjit për sigurime shëndetësore. Ne do t'ja bëjmë disi. Unë e mendoj që ndoshta me një bashkëpunim të ndërsjellët me kolegët e mi që i kam këtu në studio sot, do t'i bëjmë presion, por nëse është nevoja unë do t'i bashkangjitem këtu në grevë si kryesi e sindikatës, jo si policisë, sepse nuk kam të drejtë ta ndaloj procesin e punës policisë, mirë po nëse këta organizojnë thjesht drejt për së drejti ndonjë protestë apo grevë në kuadër të këtij ligji që duhet realizohet sa më shpejt, unë vetë po flas personalisht si këshill drejtues do t'i bashkangjitem. 10 sekondat e fundit, ka shi sigurime shëndetësore. Për ju e zotë Jashari. Ka shi sigurime shëndetësore, për ne po them tër forcën e kemi orientuar drejt ligjit për statutin që mbledh vitin 90. Këtë po e bëjmë nga se një pjesë e tyre që kanë punuar me përkushtim ato vite nuk janë me mes nesh dhe një pjesë tjetër janë po them kushtimisht po them te fundi i jetës tyre dhe obligimi ynë është që ata që janë të gjallët spakut fokusin e keni atje, nuk e keni te sigurimet shëndetësore. Patjetër e kemi, mirë po obligim ndaj gjeneratave viteve 90 e kemi ligjin e viteve 90. Po edhe ligjet tjera bashkarisht me kolegët do të japim kontributin tonë. Mirë, ishte kënaqësi që ju kisha sot në studion e Infomagazines për të nxjerrë sipërfaqe problemet kryesore. Natyrisht ne do ritakohemi përsëri, studio do jetë e hapur për të diskutuar edhe për të debatuar qoftë me BSPK-n ose me institucionet ministritë përkatëse. Zonja Valbona, faleminderit shumë që ishit pjesë e Infomagazines. Syla, faleminderit shumë. Jashari, faleminderit shumë. Faleminderit ju që keni qëndruar me neve deri në këto momente, vazhdoni të jeni edhe më tutje me programin e Klan Kosovës. Mirëmbëngjes.